Ndonëse zona e Dibrës është plot me burime ujore për shkak se rrethohet nga malet, qytetarët e Peshkopisë po përballen me mungesën e ujit të pijshëm gjatë këtyre ditëve të nxehta të gushtit. Banorët ankohen se të paktën në dy javët e fundit uji i pijshëm shkon në çezma nga 20 minuta deri maksimumi 1 orë në ditë. Ata thonë se kjo situatë nuk ka ndodhur ndonjëherë, ndërsa me investimin e ri që i është bërë Ujësjellësit jo më larg se 2 vite më parë do duhej që banorët të kishin ujë 24 orë. Nuk kemi pas asnjëherë ujë të përhershëm. Investuar se çfarë është investuar, dinjet po çfarë kemi, edhe vesh e saj nuk është i pijshëm. Nuk kemi ujë fare. Edhe po çudi, zona e Dibrës që ka ujë, burime sa të dush, edhe qëndron sot në ditën e 33 vjet demokraci, edhe nuk kemi ujë me pi fare. Vetëm 20 minuta, një ditë po 28 orë. Nuk ka presion, nuk ka se është kesh menazhim, nuk ka se ujë ka sa të dush Dibra. I kontaktuar nga Vizion Plus, drejtori i Drejtorisë Rajonale të Ujësjellësit për Qarkun Dibër, Marjo Bakalli, tha se shkaku i orarit të kufizuar të furnizimit me ujë është rënja e prurjeve në burim. Sipas tij, ekipet po verifikojnë edhe nëse ka problematika të tjera rrjeti që mund të kenë sjell mungesën e ujit. Peshkopia e merr ujin nga bjeshkët e Gramës dhe në malin e Korabit. Investimi i ri besohet se do të kishte parashikuar edhe zgjidhjen e furnizimit në rast të uljes së prurjeve, por me sa duket, përgjigje vetme për dibranët e mbetur pa ujë është të presin shirat e vjeshtës.